Edhe 5. O, edhe 5 e shqipe, edhe 5, edhe 600.000 pi bojna i pari. I pari i kum bo 300.000, i pari i kum bo 400.000, i pari i kum bo 500.000, edhe i pari po e rroki 600.000. I pari po e rroki 600.000. Haha! 600.000! Oh my God, shqipe. Bro, sa i bukur numri 600.000. Dhe me thonë 2026, 600.000. E, bro, pasha zotin se kum prejt me mrri qëtë numër, shqipe. Bro, sa i bukur, pasha zotin. Shumë mirë po nina, shqipe, shumë mirë po nina, s'kam fjalë. Dhe qysh ka ardhë shumë shpejt, 600 mijë sa që s'ku mujtë edhe mu pregadit. E din, për shembull, me u pregadit ma nryshe. Për shembull me marrë diçka me festu, amo a din, se kum prit se qa shpejt i baj. 500 mijë shqipe të mija i kum bo, e dini kur ka dalë Rosa, dhe më thonë kamerë. Sa ka, vetëm pak, shqipe. Bro, pasha zotin e madh. Jam i pari youtuber shqiptar që i ka arrit 300.000 pari, 400.000, 500.000, 600.000, krejt me mund. Dhe më thonë, me dashni, krejt që ta që ka jeni ju, e gjitha ka qenë pa interes, veç me dashni, edhe s'di, shqipe, s'di, bro, s'po di as qysh, po thëm, kisha mujtë më pregadit ma mirë për që natë, për që ditë, po thjesht ka orë qash shpejt sa që ju thash sot nuk jem koni shpi gati, edhe kur ku marrë, mas pari s'disha, thësha me bon kështu video, mi ju me postu video, apo mi bon me i live. Tani thash, hajt po bëj një herë video. Sa kështu e bo video, pastaj e posh orën, ke 6, thash qa me bon mre. Ma mirë po i live, thash, se tani data që videon. Pastaj më kujtu, thash, jena, sa i pota kur jena live? 500.000, 599 presje 450 a 5, nuk e di, shqipe. Amo thjesht kur i posh, thash, ok, pa një live edhe me shqipet e mia, po i presëm 600.000. Woo! Shqipet e mia! Muj mi u thonë, shqipe, pasha zote se viti 2025 u konë shumë një viti kesh për mu. I mirë u konë, shqipe, ju kom tregue. I mirë u konë që ju martu edhe që ja kom bo babit dhuratën. Që ata dy sene janë që jam gëzu në shumë për 2025-ën. Tjerat sene, bro, nuk e di far viti u konë për juve, shqipe, amo për mu i që të konë diçka wow me thonë ose mu konë ma happy. E 2026 ta që shpëshijet ja nisi me njëherë me diçka të mirë edhe nuk e arrej. Edhe pse nuk është janari, është shkurti, ama apet thirrët fillimi, shqipe, se është shkurti tash. Dhe me thonë me moj, shqipe, në men që i kum rrit 600.000 një dit para Ramazonit. Okej? Që kur të shkojnë atë 700 mishi, që edhe ato kena me bo shumë shpejt, fal juve, shqipe të mja, kur të shkojna kena me majt men se para një ditë para Ramazonit e kena bo. Edhe po, kështu që shihemi, shqipe, në 700.000 së shpejti. Më falni që s'jam kon ma i pregaditët, amo nuk e kom prejt se qa shpejt me u bo. Bile edhe Rozas, kur i tregova u gëzu, tha, "Prit t'i shë, prit t'i shë," tha. Oh my God, shqipe.